këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Kur jemi të uritur është pothuajse pa mundur të rezistojmë. Pakor pas përfundimit të një vakti, qoftë mëngjes, drek apo dark, kemi një nevojë të papërshkrueshme që ta ham diçka. Por pse ndodh kjo? Dietologja Shona Wilkinson tregon 5 arsyet se pse ndihemi të uritur dhe si mund ta menaxhojmë këtë. Së pari, me të vërtet, jeni duke ngrënë për dy persona. Për gjatë shtatzanis është normale që të ha më shumë, nga që në fakt jemi duke ngrënë për dy persona. Megjithatë është e rëndësishme që të bëjmë zgjedhje të shëndetshme gjatë kësaj kohe. Së dyti, keni ngrënë shumë karbohidrate. Nëse ushqeni me një vakt të rëndë dhe të pasuruar me shumë karbohidrate, të nesërmen do të zgjoheni të uritur. Kjo ndodh nga që sasia e madhe e karbohidrateve duke qëndruar në organizëm, absorbohen lehtë, sikur se sheqernat. Për të anashkaluar këtë duhet të ushqeni me sasi mesatare të karbohidrateve. 3. Keni nevojë për gjumë. Gjumi pa mjaftueshëm ka efekt direkt tek sasia e ushqimit që ham dhe sa të uritur ndjehemi. Gjumi I shkurtër ndihmon në uljen e nivelit të një hormoni të quajtur leptin, I cili frenon urin. 4. Keni nevojë për pije. Ndonjëherë, etja mund të keq kuptohet si uri. Ne mund të ndihemi që jemi të uritur, ndërsa në fakt ajo që kemi nevojë është pirja e një ose dy gota me ujë. Nëse pim ujë në mes të vakteve, ndihemi të mbushur, gjë që ndihmon në menaxhimin e vaktit. Dhe së fundmi, është një periudhë e caktuar, kjo kryesisht për femrat, të cilat oreksi tyre rritet përgjatë gjysmës së dytë të ciklit menstrual. Për të menaxhuar këto dëshira dhe për të balancuar nivelet e sheqerit, është esenciale që të ham ushqime të cilat përmbajnë proteina, vez, mish, peshk e të tjerë. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.